pika e shtatë shqyrtimi projekt ligjit kundër dukurive negative në sport, ligji i ri i sportit dhe investimet nga qeveria në fushën e sportit tani më kanë filluar të japin rezultate para. Përveç karakterit organizativ dhe infrastrukturore, rëndësisë esenciale është që sporti në Kosovë të zhvillohet në ambiente të sigurta dhe të barabarta për gjithë, ku parandalohet, raportohet dhe sankcionohet dhuna dhe dukuri tjera negative në sport. Si vjedhoj, sot përshqyrtojmë propozimin për miratimin e projekt ligjit kundër dukurive negative në sport, për të cilën ja kaloj fjalën edhe një herë zëvendës ministrës Osmane që ta bëj prezantimin e projekt ligjit. Faleminderit shumë. Rrëdhuna në sport mund të marë forma dhe të zhvillohet në kontekste të ndryshme. Forma mund të shpeshta e në ato të abuzimit psikologjik, fizik, seksual, ngacmimet seksuale, apo edhe neglijenca dhe diskriminim ndaj sportistit. Dhe përveç që aspekti ndërpersonal, dhuna shumë shpesh faqet edhe në mënyrë të organizuar në ngjarje sportive. Për të adresuar këto probleme të cilat janë reale në shoqërinë tonë, pas konsultimit me komunitetin sportiv, kemi përgatitur projekt ligjin kundër dukurive negative në sport, i cili bazohet në standardet konkrete të Këshillit të Evropës dhe të Federatave Ndërkombëtare Sportive. Ky projekt ligj definon dhunën në sport dhe obligon strukturat sportive të zbatojnë rregullat për parandalimin, raportimin efikas dhe sankcionimin e dhunës. Parashas standardet e rendit dhe sigurisë gjatë organizimit të ngjarjeve sportive, si dhe stimulon dialogun e grupeve të tifozërisë me organizatat sportive për mbarvajtje sa më të mirë të ngjarjeve sportive. Projekt ligji vendos masa dhe veprime kundër kurdisjeve dhe basteve në sport, si dhe përcakton kompetencat të qarta dhe rrit rolin e përgjithësit e këshillit kundër dukurive negative në sport si organ koordinues për zbatimin e këtij ligji. Ministria e vlerëson që ky projekt ligj me masat që i parashet do të ketë efekt të drejtë për drejtë në minimizimin e dukurive negative, si dhe do të kontribuojë drejtë për drejtë në interesimin e qytetarëve për sportin si aktivitet shoqëror, edukues, kulturor, i cili ndikon drejtë për drejtë edhe në shëndetin dhe mirëqenien e tyre. Do ju ftoj të votoni edhe këtë projekt ligj. Faleminderit. Faleminderit zonës ministre Osmani, a do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstain nuk ka, konstatojmë që miratohet. Shqyrtimi i projekt rregullorës për procedurën e pranimit në punësve të shërbimit publik në sektorin e shëndetësisë është pika e radhës. Në përputhje me ligjin për zyrtarët publik, kjo rregullore është përgatitur nga Ministria e Shëndetësisë në vazhdim të reformave për organizim më efikas administrativ përbrenda institucioneve publike në sektorin e shëndetësisë. E ftoj ministrin e shëndetësisë, zotëri Arben Vitin, që ta merr fjalën. Faleminderit, nderuar kryeminist, të nderuar zëvendës kryeministra, ministra dhe zëvendës ministra, me ligjin për zyrtarët publik, në emi 81 paragrafi 8, është parapar miratimi rregullores për procedurat për pranimin e nëpunësve të shërbimit publik në sektorin e shëndetësisë. Projekt rregulloria është në përputhje me programin e qeverisë 2021-2022, respektivisht me objektivën e ri organizimit të sektorit të shëndetësisë. Dhe ky propozim është pjesë e programit kombëtar për zhvillim. Çështjet kryesore të trajtuara me këtë projekt rregullore janë përcaktimi i rregullave dhe procedurave për rekrutimin e nëpunësve të shërbimit publik në sektorin e shëndetësisë në pajtim me parimet themelore të përcaktuara me ligjin për zyrtarët publik. Kjo projekt rregullore përfshin të gjitha institucionet e shërbimeve publike në sektorin e shëndetësisë gjatë zhvillimit të procedurave të rekrutimit për të gjitha kategoritë e nëpunësve të shërbimit publik në të tri nivelet e organizimit të sektorit të shëndetësisë dhe ka për qëllim të sigurojë një procedurë ligjore të qartë për zhvillimin e procedurave të rekrutimit duke përcaktuar rolet, detyrat dhe përgjegjësitë e institucioneve shëndetësore. Me qënë se në institucionet publike shëndetësore ka munges të akteve nënligjore për regrutim si që parashit në ligjin për zyrtarët publik, nevoja për miratimin e kësaj projekt regulore është e domosdoshme dhe juftoj që të avotoni. Faleminderit. Faleminderit, Ministre Vitia. A dhe fjallë një kush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër skok, se në skok, konstatojnë që miratohet. Pika e 9 të shqyrtimi projekt rregullorës për standardet, metodologjinë dhe sistemin e hartimit dhe monitorimit planeve operacionale për zhvillim rajonal të rajoneve zhvillimore. Opcioni rekomanduar në këtë projekt rregullore është konsideruar efektiv dhe më funksional për të zbatuar. Për çfarë e ftoj zëvendës ministrin për zhvillim rajonal, zotëri Eldin Uglarin, që ta merë fjallën.
Falënderit, i nderuar kryeminist, të nderuar zëvendëskryeministra, të nderuar ministra kabinet qeveritar. Para juve sot paraqes propozim vendimin për miratimin e rregulloras për standardet, metodologjinë dhe sistemin e hartimit të monitorimit të planeve operacionale për zhvillim rajonal të rajoneve zhvillimore. Me qëllim të komplementimit të kornizës ligjore, si dhe bazuar në ligjin për zhvillim rajonal, kjo rregullore përcakton standardet, metodologjinë dhe sistemin e hartimit të monitorimit të planeve operacionale për zhvillim rajonal të rajoneve zhvillimore. Konfirm dokumenteve të Ministrisë përgjegjëse për zhvillim rajonal, dokumenteve planifikuese dhe buxhetore të qeverisë, Ministrisë përgjegjëse për financa, si dhe buxhetit të miratuar. Planet operacionale për rajonet zhvillimore janë dokumente bazë të planifikimit të cilat përcaktojnë objektivat dhe përparësitë e rajonit zhvillimor, me theks të veçantë nxitjen e zhvillimit të balancuar ndërmjet zonave urbane dhe rurale. Brenda rajonit zhvillimor si dhe nxitjen e zhvillimit për zonat më